5 persona tentuan mbrëmjen e së shtunës të grabisë një banesë në Prush të Tiranës, por njëri nga niprit e pronarit të shtëpisë njoftoi policinë, e cila sapo mborriti u përball me plumbat e grabitësve. Fatmirësisht nga shkëmbimi i zjarrit mes efektivëve dhe grabitësve nuk pati të lënduar, por gjatë orëve të natës së shtunë dhe paraditës së të dielës, policia shoqëroi 10 persona, kryesisht me precedent të mëparshëm penal, por deri tani nuk ka arritur që të identifikojë autorët. Sipas të dhënave të policisë, nga 5 autorët, 2 prej tyre mësohet se ishin të armatosur me Kalashnikov, të cilët qelluan edhe në drejtim të patrullës së policisë, ndërsa efektivët ju kundërpërgjigjen me armë. Grabitësit, për të shpëtuar ndjekjes së uniformave blu, u ndan në 2 grupe, ku 2 prej tyre u larguan përmes një zone malore të pyllëzuar. 3 të tjerët u futën në një Audi të bardhë me targa të falsifikuara. Në vendin e ngjarjes mbetën disa prova si gëzhoja fishekësh apo levat që mbanin agresorët për të kryer grabitjen. Ministri Brendshëm Taudant Balla tha se policia e shtetit do të rrisë vigjilencën gjatë festave të fundvitit, ndërsa elementë të caktuar kriminal tentojnë ta shfrytëzojnë këtë periudhë të vitit për veprimtaritë e tyre kriminale kundër pronës apo personit. Policia e shtetit dhe prokuroria, shtoi ai, kanë avancuar drejt identifikimit dhe arrestimit të personave të përfshirë në këtë ngjarje.